Ka i gjoks pa lidhje. A se kom po gjuhë, na balla. Pa projekt, bytha dras. Si një Tani, byth o kemi të bëjmë të bëjmë muhabetin të drejtë, vlla. Muhabet të drejtë. Tani Ja, jo, e me ka, që e ka dam. të bërë gjoksin apo? jo? Jo, që kjo pjesë kjo zemër, nuk krahasohet Dina me atë, qa thu me ka ajo me rëmë shtëpie. S'ka si qesh Kamali. Po Kamali, po shpërthet ti çfarë mban qeshin koti. Qa e mban qeshin koti të plasi levreku ti për. Po ju ka des ti kesh o plak, po mos e merr për ofendim kjo. Ku mba e ti qeshin në këto momente? Me rëp shtëpie. Gjithsesi, unë seriozisht të them që kishin shku këta dy bashkë. Kush? ë, Kevja me Keve Iglën? me Iglën. Po si çift shkojnë këta? po? Veç kështu. Jo, ti nuk i thëmë se jo. Ti do ma që kjo i dikosh, Pa dashnore jam, kot se bëj pa dashnore jam, a do lidhna. po ti S'më bërë kush Po, mund. Po, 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 tas ma më duket, po, tas, po, po. Si të ndas ma të llokumet. Jo, ti dashnore ke macën, qenin, me ata i ki dashnor. Po për shembull, po Klevisi atë pëlqen. Po lere mo qenë ke dhe ti, qenë kanë gjithë, maçe kanë gjithë, çfarë do të thotë kjo? Jo, nuk më pëlqen as Klevisi. Ah, mirë. Nuk janë pëlqimet e mia asnjëri. Po qa do ti? Okej. Unë unë e di çka du. E di qa, e di qa do kjo vlla? E di. Do kokën e narit. Ka po thot? Jo, Jo, thot do do, do djalë me norma thot. po. Mos fani pa lidhje, se unë dal prej live. E do Jo, më jo, se Jo, po.